Përshëndetje nxënësve të klasës 11, jemi në lëndën e gjuhës shqipe. Do të vazhdojmë me studimin e teksteve. Kemi marrë deri tani studimin e tekstit përshkrues nga tekstet jo letrare që do të bëjmë këtë vit dhe do të vazhdojmë sot me tekstet rrëfyese. Në fakt njohurit mbi tekstin rrëfyes ju nuk është se i keni të panjohura nga klasa e 10, por sot do të vazhdojmë sërish me disa veçori, disa do t'i rimarrim, disa do t'i shohim të reja për karakteristika strukturore, veçori gjuhësore dhe nga ana përmbajtësore për tekstet rrëfyese jo letrare. Tekstet rrëfyese jo letrare ju e dini që kanë një funksion të rrëfejnë për ngjarje, të cilat mund të lidhen me protagonist njerëz, protagonist vend, varet se për çfarë duam të rrëfejmë, por gjithmonë kanë një ngjarje dhe në to rrëfehet ose për funksion estetik, kur është një tekst rrëfyes letrar, pra për kënaqësi, që audienca dëgjuesi, lexuesi ta lexojë për kënaqësi ose rrëfehet për të informuar. Jo rrallë tekstet rrëfyese jo letrare, përveç se informojnë, kanë edhe vlera ose funksione tjera, edukojnë në një farë mënyre përmes përvojave që shprehin personat dhe autor të ndryshëm të teksteve, arrin të ndikojnë tek lexuesi për vlerat që përcjellin. Llojet e teksteve jo letrare, thashë do të teksteve jo letrare rrëfyese, do t'i ripërsërisim. Tek letraret, tham hym legjenda, romane, novela, tregime, pralla, nuk do të merremi gjatë se janë pjesë e studimit të letërsisë. Te tekstet jo letrare ju jeni njohur në klasë të 10 që kemi klasifikimin në objektive dhe subjektive, ku objektive janë kryesisht ato që i përkasin më tepër media, siç janë lajmet, kronikat, reportazhet e të tjerë, ndërsa te tekstet subjektive kemi kryesisht biografit, autobiografit, letrat personale e të tjerë. Vim pak tek struktura e teksteve jo letrare. Në përgjithësi tekstet rrëfyese jo letrare rendin e ngjarjeve e kanë kronologjik. Nuk është absolute vetëm kjo, por përgjithsisht them, sidomos e gjejmë tek tekstet me autobiografi, ditar, biografi e të tjera. Ndërsa kanë rend logjik atëherë kur autori, dhënësi, nuk fokusohet tek renditja e ngjarjeve sipas sekuencave kohore, pra sipas kozgjatës kohore, por fokusohet te vetë ngjarja, te protagonistët e saj, vetëm për të dhënë ngjarjen, por në një rend që ai e ka vetë në kokë dhe pa u shqetësuar për rrjedhën e kohës. Kujtoj që tek tekstet rrëfyese jo letrare është shumë e rëndësishme që ngjarja t'i përkas realitetit. Kur them ngjarja i përket realitetit, protagonisti kryesor, protagonistët dytësor, treguesit kohor dhe vendor janë marrë nga realiteti. Ndërsa, ajo çfarë dhe pse, pra ju e dini që te teksti rrëfyes jo letrar janë 5 pyetje që gjejnë përgjigje: kush protagonisti dhe protagonistët dytësor, ku treguesi vendor, kur treguesi kohor, çfarë dhe pse, që lidhen me vetë ngjarjen që u ndodh këtyre personazheve ose protagonistëve. Ka tekste, për shembull, mund gjeni monografin sekuenca kohore, të cilat megjithse kanë një lloj renditje e kohore, nuk e kanë në fokus këtë rrjedh të kohës, por evidentojnë ose shkëpusin nga ngjarja që rrëfejnë ato momente kohore që ju duken më të rëndësishme. Ndërsa struktura piramidale, nuk e di nëse e keni dëgjuar, ka të bëjë kryesisht me tekstet mediatike. Çfarë nënkupton një strukturë piramidale? Janë tekste si kronikat që ose dhe reportazhe mund të jenë që përveç titullit kanë një nën titull, i cili nuk është një nën titull me një fjali të thjesht, mund të jetë aq, mund të jetë më i gjatë, por në përgjithësi përmban thelbin e ngjarjes që do të rrëfehet më pas. Dhe më pas në mënyrë më të zgjeruar rrëfehet ngjarja, pra fillohet me titullin, vjet tek nën titulli dhe ngjarja zgjerohet në trajtën e idesë së piramidës duke u shtjelluar më tutje. Nga ana gjuhësore, tekstet rrëfyese kanë një larmishmëri veçorish. Megjithatë, unë do t'ju thosha të kujtojmë që në përgjithësi është koha e kryere thjesht dhe e pa kryere foljeve që dominon. Kjo nuk është absolute sepse është e pranishme dhe koha e tashme. Është ajo që ne e quajmë tashme historike dhe mund ta gjejmë te kronikat historike. Kjo për ta sjellë ngjarjen sa më afër lexuesit dhe për ta bërë më të gjallë rrëfimin. Për shembull, nëse do të kishim një tekst rrëfyes mbi shpalljen e pavarësisë. Jemi në Vlorë. Plaku i Vlorës është në balkonin e shtëpisë nga ku do të shpallet pavarësia e këtij vendi. Pra, përdoret e tashmja për një ngjarje të së shkuarës. Kjo është e tashmja historike. Por të tashme mund ta gjejmë edhe në tekste të ndërthurura, siç janë autobiografitë, tek tuk dhe ditaret,
kur autori mendon të reflektojë mbi disa ngjarje të së shkuarës dhe këto i shprehin ndjesitë e momentit në të tashmen. Pra, kjo bëhet sepse lidh momentet të së shkuarës me përjetimet të së tashmes. Tjetër, fjalitë në përgjithësi nuk janë shumë të gjata, po kjo varet edhe nga autorët, shpesh mund të mos jenë të gjata me pjesë, por mund të jenë të pasura me gjymtyrë të ndryshme, plotësuese. Ka ndërthurje të teksteve të tjera, sidomos përveç teksteve informuese, paraqitëse sepse kanë fakte dhe dhëna në tekste të rrëfyese jo letrare, shumë të ndërthurë gjejmë tekstin përshkrues. E përsëris ndoshta dhe e kemi thënë më përpara, sidomos tek tekstet kronik, deri diku, por reportazhet dhe përshkrimet. Kanë përgjithsisht leksik të përgjithshëm. Herëherë në tekstet rrëfyese, në varësi të asaj që ose të atyre protagonistëve mund keni dhe ndërthurje të ndonjë ligjërimi bisedor. Tone pozitive, negative, familjare. Ça dua të them këtu? Shpesh autori shpreh ndjesi, emocione, qëndrime të tij ndaj ngjarjeve. Dhe këto i bën nga konteksti ose nga këndvështrimi familjar, nga këndvështrime se si është ndier pozitivisht ose negativisht, ose qëndrime që mban ndaj ngjarjeve që kanë ndodhur, varet nëse është protagonist në rrëfim ose jo, dhe këto janë ato që quhen tone pozitive negative. Sidomos, këto lloj tonesh i gjejmë të ndërthurura te autobiografitë, për shembull kemi tone familjare. Në reportazhe të cilat ngrenë çështje dhe probleme të ndryshme, mund kemi qëndrime negative dhe këto ose tonet pozitive kur duam të kemi një promovim ose kur bëjmë një reportazh i cili ngrev vlerat e diçkaje ose biografin për një personalitet shquar mund të ketë tone pozitive dhe gjithmonë është janë elementët gjyësor, mënyra si përzihen fjalët, si përshtaten që e shprehin një gjë të tillë. Kanë figura retorike, jo rrallë në kronika, tek tu gjen reportazhe, edhe në autobiografi mund të gjejmë përveç rrëfimit normal në fjalit dëftore, shmangje të intonacionit normal të dëftores në intonacion thirror, pyetës, si që janë pyetjet retorike, mund të ketë fjali nxitëse, urdhërore e të tjera, kjo shmangje nga intonacioni zakonshëm i rrëfimit bën atë që ne i quajmë figura retorike, që mund shprehen thash ose me thirror, ose me apostrofe e të tjera, pyetje retorike. Këtu mund të jenë disa urime, shprehet në trajturimesh për shembull mes një teksti rrëfyes normal. Shprehje stereotipe. Shprehje stereotipe janë ato që dalin nga eksperienca të ndryshme. Nga eksperienca të popullit ose fjalë ose fjali të cilat në një situatë të caktuar kanë pas një domethënie, duke dalë nga konteksti që kanë lindur dhe duke u përdorur në situata dhe kontekste të tjera, por që marrin vlerë brenda këtij konteksti, quhen shprehje stereotipe. Do t'ju jap shembuj në vazhdim çdo të thotë shprehje stereotipe. Rrëfimi mund të jetë në veten e parë, sidomos tek autobiografitë dhe ditaret përgjithsisht është veta e parë. E them përgjithsisht se mund të ketë dhe shmangje të kësaj dhe devijime rrugës, do t'ja sqaroj pak më vonë, ose në veten e tretë, por dhe në veten e tretë ai që rrëfen mund të jetë pjesë e ngjarjes, vëzhgus ose pjesë e ngjarjes, mund të jetë një vëzhgus i jashtëm që rrëfen sikur po ja tregojnë ngjarjen ose sikur nuk është pjesë e saj. Kjo pastaj është në varësi të asaj që preferon autori ose në varësi të asaj se sa do që të përfshihet si protagonist në ngjarje ose jo. Do ndalojmë pak tek disa tekste rrëfyese jo letrare, sepse ju në klasë të 10 keni prekur tekste rrëfyese jo letrare, ndonjë kronik ose ndonjë lloj teksti tjetër. Unë do të ndalem te tekstet rrëfyese jo letrare subjektive siç janë biografia, autobiografia apo dhe ditari. Pse janë tekste autobiografia dhe ditari, sidomos pse janë tekste rrëfyese subjektive? Sepse në përzgjedhjen e ngjarjeve që rrëfehen dhe mënyra se si shihen, këndvështrimi nga i cili shihen, janë personal. Kjo i bën ato që të quhen subjektive, pavarësisht se mund të jenë të mbushura me fakte dhe të dhëna objektive. Tani, vim tek veçoritë përbashkëta. Zakonisht, duke qenë në veten e parë, protagonisti dhe rrëfyesi, si tek ditari, si tek autobiografia, identifikojnë njëri tjetrin, pra janë të njëjtë. Tregues kohor dhe vendor real, këtë që e kanë kryesisht të gjithë tekstet rrëfyese jo letrare, kryesisht kanë rend kronologjik. Mund të ketë luhati ose thyrje të këtij rendi, por përgjithsisht në autobiografi, sidomos në autobiografi, ne shohim që fillohet me lindjen, fëmirin, vazhdohet me edukimin, më tutje me punësimin dhe deri aty ku autori ose rrëfyesi
preferon të rrëfej. Ndërsa tek ditaret, edhe pse janë më të shkurtra në pjesën e rrëfimit, ditari mbahet në rend kronologjik, ndoshta jo ditë pas dite, por si pas shkëputjes kohore që kanë, ndiqet një lloj rrjedhe logjike kronologjike. Por a kanë dallime mes tyre? Patjetër që kanë dallime mes tyre. E para, autobiografit shkruen për të parë dritën e botimit. Pra, vërtet, diku shkruan ose rrëfen jetën e tij, por rrëfen për ta botuar. Ditaret përgjithsisht nuk shkruen si të tilla, pra nuk është se shkruen për të botuar. Megjithatë, ne kemi ditar të cilët janë bërë vepra shumë të mira letrare. Ato pastaj kalojnë në një përpunim tjetër, siç janë ditari Ana Frankut apo ditari një vajzë anonime nga Vjena, kemi ditare të Musina Kokalarit në Shqip e të tjerë. Rrëfimi në ditar është në shtrirje kohore shumë të shkurtër, ose një ditor ose dy ditor, Qameti brenda dy ditëve mund të rrëfehet, mund të jetë një rrëfim. Kurse autobiografia është në vijimësi dhe në vazhdimësi të një rrëfimi për një har kohor më të gjatë. Zakonisht shkruhet në një moshë të vonë për një moshë më të hershme, kurse ditari është koherent me ngjarjet që i ndodhin rrëfyesit. Shkruhen për vete që të dy, por në një farë mënyrë thash autobiografia prapë ka qëllim botimin. Te ditari ligjërimi është më i thjeshtë se në autobiografi dhe përderisa në autobiografi synimi i rrëfyesit ose ati që shkruan është për ta botuar, pa tjetër që do ta përzjedh dhe ligjërimi është më libror, më i përzjedhur, gjua është më e elokuente, më e shprehur, kurse tek ditari është ashtu si që ne jemi në moment, ashtu shkruaj, mund t'jen ligjërim bisedor, mund t'ket tone me mbi ngarkes më të madhe, pozitive, negative, shprehjet e ndjesive dhe emocioneve pak më të forta dhe kjo shprehet në përmjet ligjërimit dhe fjalve që përdoren. Dhe thash, ashtu si kurse kozgjatja shumë e shkurtër dhe shkruhet për momentin, ditarët kryesisht janë mbahen në një moshë pak më të re se autobiografia. Në qoftë se autobiografia kalon një farë periudhe dhe ne mendojmë ta shkruajmë ose jo, ndërsa ditari shkruhet dhe mbahet në moshë të re, fëmijëri moshë re. Ditarët duhet kujtoj që përveç ditarit personal që zakonisht thash nuk niset të shkruhet për të botuar, ka dhe ditare udhtimesh. Ditaret e udhtimeve mund t'i gjejmë ose si dhe përgjithsisht ditaret e udhtime mbahen me qëllim për të botuar, ose si udhtimet njëra pas njëshme, ose me një qëllim të caktuar. Zakonisht ditaret mund kemi për lëvizje të cilat për efekt pune, ne kemi udhtimet e Marco Polos, në fakt që janë një lloj nga një ditar udhtimi, është nxjerr një vepër kjo e udhtimeve të Marco Polos, kemi ditare për arkeologjinë, mënyra se si janë bërë zbulimet ndryshme arkeologjike, e të tjera. Këtu kam dy shembuj, njëri është nga autobiografi, tjetra është nga ditar. Unë nga autobiografi është një fragment hyrës nga autobiografia Kister Millit, shkrimtari i viteve 30, që në fakt njëhet vetëm për romanin Pse, dhe ja si e fillonaj, leva në qytet të Dibrës Madhe më 7 maj 1985. Im atë nuk trashgoj gja nga prindit e vetë. Im am, bia gaj, kishte trashguar një sasi toke, por kjo ishte shqit ma vonë për nevojat familjes. Na kishte mbet, mbaj mend, një arë që nuk na e siguron të bukët dhe një dy vneshnet vogla rushi. Familja e eme nuk që e pasun dhe shtëpia e eme ishte me lagjen më të vorfën Dibrës, ku banojshin njerëz që me kraj siguroishin bukën. Ky është në gjuhën originale që ka shkruar Kister Milli. Leva është veta e parë në të kryerën e thjeshtë dhe treguesit protagonist në rrëfim është patjetër jeta e Kister Millit, është veta ai që rrëfen edhe është dhe protagonist në të. Qyteti Dibrës Madhe, tregues real vendor, 7 maj 1885, tregues kohor real. Përgjithsisht është lloj tipik i autobiografisë që fillon me lindjen dhe në vazhdimësi. Në fakt ky është vetëm fragmenti hyrës. Vim te ditari dhe mund të bëjmë dhe dallimet mes tyre. Është një nga ditët e ditarit që ka mbajtur Drita Çoma. E shtun 31 dhjetor 1977. Vërejmë që autobiografia ka të strukturën e vet të hyrjes nga lindja në vazhdim që e përzjedh autori, kurse tek ditari përveç asaj strukturës hyrëse të tekstit, që ndoshta nuk është kaq e dallueshme dhe kaq
e fokusuar për të bërë një hyrje të mirë të ditari, ka dhe të elementin tjetër të strukturës, datën dhe ditën kur është mbajtur. Gjë që e dalon nga autobiografia, nga ana strukturore. Nata e vitit të ri, ora 2:20, radio transmetonte muzikë. Kudo është qytet, kudo është qetësi dhe trishtimi i kitarës përhapet qetësisht në dhomë. Mami ushtri dhe gati e ka zënë gjumi, ndërsa mua nuk më flijet. Sa njerëz në botë janë zgjuar në këtë çaste. Kush e di? Njerëzit festojnë me kaq zhurmë largimin e një viti, gëzohen, iku dhe një vit. Po çka këtu për të gëzuar? Apo njerëzit shpresojnë se viti i ri do të jetë më i mirë me ta. Shpresojnë, kurse unë ndjej një si frikë. Nga mënyra e rrëfimit, edhe këtu kemi tregus kohor real, protagonist është Drita Çomo, ajo që rrëfen është dhe protagonist në rrëfim, ka dhe një lloj dallimi nga mënyra se si i qasen ngjarjes. Aki Stërmilli duke qenë hyrje që mënyra se si fillon të rrëfej për jetën e vet është për t'ia treguar dikujt, për t'ia rrëfyer dikujt. Kurse ky fragment nga ditari Drita Çomos duket që është shkruar për vete. Pra në një farë mënyrë te ditari rrëfyesi ka audiencë vetëm, pavarësisht se më pas tash mund të shohin dritën e botimit. Dhe për sa i përket ndjeshmërisë, vërtet që perceptimet, ndjeshmëritë, emocionet i gjejmë më të shprehura tek ditari, se fundja edhe funksioni i ditarit kur fillohet mbahet është pikërisht për këtë, për të shprehur gjithçka që protagonisti kanë vetvete. A ka lloje të tjera tekstesh rrëfyese subjektive që i rrinë afër autobiografisë? Biografia është po në rend kronologjik, por rrëfet nga dikush tjetër për dikë tjetër. Është në vetën e tretë, qoftë autobiografia është në vetën e parë. Protagonisti rrëfimtar identifikon njëri tjetrin, biografia ka tjetër protagonist, tjetër rrëfimtar dhe zakonisht është në vetën e tretë. Monografi gjithashtu është e ngjashme me biografin, por ndryshe nga në qoftë se biografia ndalet në jetën dhe primtarin e një personaliteti, dhe zakonisht këtë duhet të them që autobiografia ndoshta gjithkush mund ta shkruaj për veten pavarësisht se është ose jo personalitet, biografia zakonisht bëhet për një njeri të njohur dhe që ka një kontribut. Ndërsa monografia gjithashtu bëhet për një personalitet njohur, por ndryshe nga biografia, nuk është në atë rrjedhën e vazhdueshme, por fokusohet kryesisht në veprimtarinë shoqërore të personalitetit që ne do të rrëfejmë, për cilin ne rrëfejmë. Për shembull, e njohur është monografia Recep Qoses për Naim Frashërin, ka dhe monografi të tjera. Kujtimet do t'i bie shumë shkurt sepse mund ta bëni në klasë 12 sërish. Kujtimet janë të ngjashme pak mes autobiografisë dhe ditarit, por ndryshe nga ditari, ashtu sikurse dhe autobiografia, shënimet, kujtimet mbahen për t'u botuar dhe zakonisht nuk fokusohen në përjetimet personale, por vetëm në përjetime personale, por në përjetime personale paralel me ngjarjet historike të kohës. Dhe zakonisht duke u mbajtur me qëllim për t'ju thënë dikujt, për t'ju rrëfyer dikujt thash, përjetimet personale zën vendin e vet, ngjarjet historike paralel me to zën një goxha vend të dukshëm. Nga librat më të bukur me kujtime që kemi, ka dhe autor të tjerë, por unë do të veçoj Arno për me tregue këtë Atzef Plumit. Unë ju falenderoj që më dëgjuat, pam dhe prekëm shumë pak vetëm një kategori tekstesh rrëfyese jo letrare, ato që subjektive, që ngjajnë me njëri tjetrin, por dhe që kanë dallime, si që ishin autobiografi, pak biografin, monografin, ditarin dhe kujtimet. Unë ju falenderoj dhe shihemi dhe dëgjojmë orën tjetër.